është e pabesueshme, po në kohë rekord, ne jemi në shpinë që do ta gëzojnë 4 jetimët nga Kuksi. Është shtëpi brenda në Kukës, është një shtëpi e madhe, dy dhomë i kuzhinë. Ato po vinë tani, ne patëm privilegjin që të vinë pak përpara atyre, sepse si driti me merin, kanë shkuar që t'i marrin në shtëpinë e vjetër, shtëpi i thonëshin sepse ajo vështirë se thuhet shtëpi. Është një nga rastet me fëmijët tim nga më të vështira që kemi pasur deri më sot. Ato nuk kanë pasur kurrë një stres, nuk kanë pasur kurrë një shtëpi, nuk kanë pasur ujë në shtëpinë e tyre, nuk kanë pasur ngrohtësi në shtëpinë e tyre, nuk kanë pasur as ushqim dhe as njerëz që t'i përkrajnë aty afër fshatit ku ka qëndruar. Dhe këtu janë mes Kuksit do t'i kenë të gjitha. Atë shpresojmë ne po i hedhim sy, po e shohim parë se të vinë ato. Edhe pastaj për pak minuta ato do jenë bashkë me ne, po kemi mirësinë që ta shohim edhe atyre që kanë dhuruar, është një donator në fakt që ka dhuruar, Zoti ia shpërbleft, mbas atij kanë dalë shumë tjerë, po ai ishte i pari dhe ai e merr shpërblimin e parë, pastaj të gjithë ato që kanë pas qëllimin e mirë, edhe ato marrin shpërblim goxha. Shohim pak dhomat, Fatma. Ai shumë e dhimbshme ka qenë historia e kësaj familje, saqë vërtet shumë njerëz janë afruar për t'i ndihmuar, po ne kemi fatin tu t'i presim të parët në këtë shtëpi kaq të bukur. Ja ku qenë nga di panorama e bukur. Kjo shtëpia që i morëm ne është në Kukës, ku të rriten, të punojnë, me tjerës, të pasurohen, e pse jo ta bëjnë një shtëpi kështu si me qenë Zvicër, inshallah, Zoti gjithë shqiptarët i beqatoft. Duhet me mushi çik ujë që t'ja hedhim makinës. Je dakord ti? Je dakord? Po ti je dakord? Hajde të trokasim me çik këtu të ndaj komshi këtu se pyesim a kanë një çik ujë se na nxej makina. Hajde e mbledhuni këtu. Ktu duhet të keni ujë besoj, ha? Duhet të keni ujë këtu. Me tu, ka të thënë. Besoj që duhet të keni ujë. Hajde ta provojmë. Marrim me rrodh. Qose s'ka të tak. I bim derës. Dhe ti thëjmë, a keni i qik ujmë në dhënë se në është nëzhej makina shumë. Hajde, kush dhe me thonë? Diri ti i pari. Fërt, fërt. Fërt, fërt, fërt. Fërt, fërt, fërt. Diri ti rralit përvoj e tjerë, mos i bjenë ma fërti. E, mirë se erdhë! Masala. E, ju lutem, nuk e di se keni rralë dhe shumë, keni arë me kërku ujë se në ndrofë makina shumë. O, masala. Ku keni ardhë ju kësu? Hajde, hajde. Mashallah. Mashallah. Si je i paske, si je, Zoti t'i rujt. Faleminderit. Hajde, mami, na prish shtëpinë tate. Hajde. Unë u mata sa gjallë, këtë na prish shtëpinë tate direkt. Faleminderit shumë, Zoti t'i rujt. Hajde. Egzoshi, egzoshi, egzoshi. A shtëpia juaj, Hamide? Shumë faleminderit, Zoti ju ruaj të sot. Selam princeshat. U kënaqët? Shumë fare? Ku ja ke shtëpia jote? A të pëlqen shtëpi? Mami ta gëzoni. Faleminderit. Zoti ju beqatoft, e ke dy dhoma i kuzhinë. Ke një hapësirë që do ta shohësh pastaj jashtë. Edhe Zoti ju. Amin. Jemi mundu Zotjurit. Pak sepse ti e di që shtëpiat në Kukës janë shtrenjtuar shumë, po me përpjekje, me njetin e mirë, ne dëshëm që të gëzojmë. Kushdo që jam unë, shumë faleminderit Zotit, Zoti ju. Mirë që i ke. Sepse dihet se ai ka ndodhur. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Mos faqim më keq. Mashallah i paske si engjë. Faleminderit shumë. Televizor, po shu i paske shumë të mirë. Për Zotin, ato që e kanë ndjek emisionin gjithë, kanë thonë, shalan apo Zotit të mundshëm që edhe ne
ti jemi afër kësaj familie, por shumë faleminderit. E vërteta ishte që kishte dalë një donator që në fillim. Pra kishte dalë dikush që mund të thonë duhet që t'ja jap të plej shtëpi dikujt. Ne umlodhëm me Sidin bashkë me Fatmën, me Merin, me Stavin dhe thamë kush është një familie që mund ta meritoj? Kush është një familie që mundësisht të ketë jetim për shkak se nëna që po rrit jetimët ka një specifik, ka një veçanti, ka një hall, ka një breng më të madhe se sa familjet e tjera që mund të jenë të varfër, por është babai. Dhe ne vendosëm në një zë që ky donator të blente shtëpi për ty edhe për fëmijët e tuaj të mrekullueshëm. Shumë faleminderit, Zot ju urujtë, Zot. Ato si janë munu. Jam i sigurt që tani jeta juaj do kthej 180%. Goja të lumtë. Do ta shohësh edhe vetë se ka njerëz shumë të mirë që kanë shpreh dëshirën të jenë afër familjes juaj. Me një fjalë të mirë, me një lutje, me një ndihmë që ato e shohin të arsyeshme. Dhe do ta shikosh edhe vetë që për krahas shqiptarëve, edhe mbasi ne e blejmë shtëpinë, edhe një pension që do mundohemi që të ta vendosim, po do shohësh edhe njerëzit e mirë të ti kesh afër. Sepse ka shumë njerëz, motër e nderuame që duan të bëjnë mirë, por nuk kanë kohën, nuk e din ku, nuk e din se çfarë të bëjnë. Dhe neve në emisionin shqiptar për shqiptarët ja kemi mundësuar që ato ta shikojnë vetë me sy të vetë, në mënyrë transparente. Siç do ta bëjmë transparente edhe këtë që kemi qenë bashkë, që kemi gëzuar me fëmijët e tuaj edhe që ju e morët i shtëpi të re, i shtëpi të mirë që unë jam i sigurt që nuk e keni pas edhe në ëndër. Jo, valla, jo. Është e vështira, është shumë lekë sa ka bërë. Është e vërtetë, është e vërtetë se... Po me ditë për ku kanë ardhur. Po do tham, ju ishit në kena po shumë... Po tham, ka kena rrugë më të shira, që kena bo. Sidomos një tje ditë, më abetë, edhe më kure pyta aty, thash bukuria prallore, se u shifte prej, po gjithë nësa mund t'ishte, gadi 1000 metra, u dukte liqeni po shkret, tu hapte gjoksi prej oksigeni, arit pasër e tjere, po tha, një ditë s'kisha në e tha. Kishe i me vrap. Unë i natë nuk i pse e banë. Bre, qosh në caba, lyp uj me la sytë, lyp uj me la durët, asë një gjansë, nuk ja vlenë. A e pritëshe? Jo, ka nuk e pritëshe, jo. Jo, më të thëmë drejten, jo, nuk e pritëshe. Se me dënë kush banesa shumë e zërshëm, nuk flitit. Së kur me mi thonë dikuj, thot, a jenë të rëzi. Po si e kishe imaginu të vazhdoj e jetën atje ku ishe, Hamide? Shtu se kum la zoti, se të thushe, kisha me bavë. Të mundu gjdo dit isha për gjanë nuk nëzërsha, se të thush. Për dru, për uj, për dru, për uj edhe... Si e zënë gjumë me një nënë që ka 4 fëmijë e tim dhe nuk ka të tia? Kur se zënë? Më se të shkojsh më rakë dhe ishe i këqyrë prapë. Shka dhe të bakë. Me qesh tash, kena arë me qesh, jo me qa. E disa shumë njerës të dun ty dhe fëmijët e tuaj dun shumë, ti jesh e bindur për këtë. Dhe ti vetëm nuk e qenë e njohur për ato. Tani që ti u bëre e njohur, jam shumë e bindur që do kesh për krahin e gjithë kujt që është këtu afër teje dhe sidomos atyre që janë larg dhe kanë mundësi ekonomike të ndihmojnë. Kështu që për këtë ti jesh e sigurt, nuk je më vetëm. Ti asë mërë para nuk e qenë vetëm, se ti e shef që Zoti ta bëri të mundur këtë shpit mrekullueshme në muajin e Ramazanit, apo ja? Shumë faleminderit. Pak të njerëz nuk e pas, po Zoti ti ka dëgjuar lutjet. Më shqani ma, te si më shqani ma? Shpirti vogël, si e kishe imaginu shpin kur po vje rrugës ti? Se kisha prit të heqë, asë disha kujdo të shku. Ma do bëjmë i gjire në përshpit, ambientohen, ma mena do, e kuptojmë që kina, fillojmë të kuptojmë që kina arte shpia jo në re. A i di që nga ka vra më shumë, me thonë drejtën, se imaginojshim do të kur bisedonim që ku do u rriqin ato dy vajza. Kur ne u informum që atje nuk kanë ngel as 4 familje, kjo pasaj nga ka bërë që të thojshim nuk diskutohet më. Ti rritë Zoti. Pa që njës me gjatë, të ngushur me veprat mira. Me gjithë tjuj të zëtë, me gjithë tjuj. Mas provës ju ka ndodhë, mos pafshi kur keqma. Amen, o zëtë, guja ju lumët, guja ju lumët. E edhe të lumët të rovë që të gjithë jetën, ju edhe të afërmi që i keni në zemën e juj. Këni unë në sitëm porim këtu, kurse ju e shifin i dhomët. Sa mirë.
I gëzofshë shpia. E bukur, shumë të qenë. Do t'i zhjet një kravate që tani? Po jo, te ta Fatma shohim edhe dhomën tjetër i herë, mandej na filloj zgjedhje. Ë? Hamela. A ju pëlqen? Shumë faleminderit zoti ju ruaj të zoti më. Ka prindë si vogër dhomën me mamin. Wow! Ti pas ka më të bukur. Shumë faleminderit, zoti ju rujt. Shumë faleminderit, zoti ju rujt edhe juve, se keni bërë kaq shumë punë për ne. Dhe nuk ju harroj kur. Toni, ti më thua. Ëh? Çfarë jasë? Ne flim sonte këtu. Asnjë. Tu do flini sonte, pse ku do flini sonte? Kjo ja ju e sinu do flini këtu sonte. Zoom kravatet apo jo? Vetëm ambazi e ka gjatë pari. Ha më Hamide, apo të pëlqen ty i herë? Shumë mirë. Se fëmijëve i pëlqen, i pëlqen. Shumë faleminderit, zoti ju rujt. Nuk ju harroj kurrë, që çdo se të jetë puna. Shumë faleminderit. Na kujta me lutje. Unë ju tham shumë faleminderit dhe zoti ju rujt, kudo se janë, zoti i madh, se kanë bërë kaq shumë punë për ne dhe nuk ju harroj kurrë. Shumë faleminderit edhe për jush. Zoti inshallah na bosh. Dhe nuk ju harroj kurrë, kudo se jeni, zoti marr ju prit, shumë faleminderit, shumë faleminderit, shumë faleminderit, edhe donatorin. Nuk po dikim, kanë përshu dhe fjallë, nuk dita ma lumë të rjetës teme, ashtë, sot nuk ma, se... Nuk kam menu ma, për ma mirë nuk kam menu asë një ditë. Zdo ditë vishin të vishë që punë, zdo ditë të shtu halët, po me sot isha Allah, mos nuk kanë lërguë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, shumë. Ne s'kemi shtemi tjetër përveç se ta gëzoni. Shumë faleminderit për jush. Me hajër e me mirësi e me halal dhe me betatim. Ja me gjithë t'ju i të zëtë kush i ka. Neve zavonisht kur duhem shpijat nuk vënojmi se dumë që t'hikim ne që ju të gëzoni. Ju t'hi dhe një mi divan me i fjallë. Që t'gëzoni edhe ta shioni ta ma. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit, kretë dhe që ka bërë pjesë me e bërë shpijtot. Dhe nga bërë një vetë ku bëndajt. Faleminderit shumë. Mashallah, zoti t'i ruaj se i ke si engjëj i ke. Neve, kur jemi këshu, zakonisht, që si jemi agjërushëm, unë preferoj tortën, kurse si drejti... Tortë me pilaf, është një tortë e veçantë me pilaf. Si di, preferon pilafin. Herë tjetër, kur t'vim kukës, do vim për vizit, taksirat e kje, do t'ja bësh i pilaf si drejtit. Po. Fjall... Unë shmiroshi, dhe jo pilaf për shkatë dojnë. Tortën do t'a marit vetë. Takzoni e zoti ju begatoft. Ne po ecim e ju shijojni shpinën e juaj. Shumë faleminderit. Shumë. Zoti ju falë. Na duhet.